Kjo që po ndaj me ju është vetëm pak nga gjithë e vërteta e hidhur, është modeli antivlerave që kemi përball, është modeli që përmbys faktet, modeli që shet dështimin si fitore dhe vjedhjen e zgjedhjeve si sukses zgjedhor. Këto janë vetëm disa episodet masakrës zgjedhore 25 prillit, një masakrë që nuk ndodhi në një ditë. Por si shtregojnë poshtërsit që ishin në gjendje të bëjnë edhe në ditët më të zeza për shqiptarët, regjimi Ramadoshi ka punuar etshëm për të penguar me çdo mjet ndryshimin që shqiptarët kërkonin.